Kryeministri i Kosovës, Ramush Radinaj, tha të martën se vendimi për tarifa ndaj mallrave serbe është i lehtëshëm, i mbështetur në kushtetutën dhe ligjet e vendit, dhe nuk do të heqë dorë nga ky vendim për çfarë do çmimi. Ai bëri këto komente pas mbledhjes së qeverisë së Kosovës, duke u përgjigjur kërkesave të ndryshme brenda koalicionit qeverisës dhe faktorëve ndërkombëtar që të pezullohen tarifat për të hapur rrugë bisedimeve. Kryeministri Radinaj tha se tashmë i ka vendosur kushtet për pezullimin e tarifave që përfshin një konferencë ndërkombëtare për një marrëveshje me Serbinë. Apo kushdo që ka vërë mshime, shëmshia, shtem me këto kërkesh, kushdo që ka vërë me to, dhe në kunder dhejtës tonë dhe kushtetutës tonë dhe këtë që kemi. Edhe ne nuk kemi në kuptim për dikon që ka problem me këto kriterë që i kemë gjera të i pasmuj me pas mirë kuptim. Atër i bjen tërheke e njohes rarisht. Nëse dikush nuk të respekton ata që i bjen tërheke e njohes. Sa në shke marshyje pa fol hapur, pse duhet me u kontestu 17 shkurti i 2008-ës. Edhe pse po ndodhë, pra nëse po ndodhë ashtu, nuk beshe që jemi aty ku po thuni ju, po, edhe nuk beshe që shë bëhe e kalore me këto kushte, ju sigurej. Po, kush do që ka, atër dhjet në qëfar mërdani që jemi. Mbajtja në fuqi e tarifave dhe thirret amerikane për anulimin e tyre kanë nxitur qëndrime të ndryshme në Kosovë dhe një përplasje në distancë ndërmjet kryeministit Radinaj dhe presidentit të Kosovës Hashim Thaçi. Ndarje për tarifat janë shfaqur edhe brenda koalicionit qeverisës. Kryetari i Parlamentit të Kosovës Kadri Veseli ka propozuar pezullimin 120 ditësh të tarifave ndaj mallrave nga Serbia dhe Bosnia për të ruajtur dhe intensifikuar marrëdhënien me partnerët kryesor të Kosovës, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian. Qëndrimet e tilla të ndryshme kanë bërë që të shtohen zërat për mundësinë që koalicioni qeverisës të ndaj rrugët dhe base vendi të shkojë në zgjidhje të parakoshme. Sa i përket prishjes koalicionit dhe shkumjes në zgjidhje potenciale, i bjen që taksa mbetet deri në qershor atë gjithçysh, se nëse shpallën zgjidhjet janë 45 ditë derisa të mohojnë, derisa të krijohet parlamenti në 30 të tjera, konstituimi i parlamentit dhe qeveria do ditë. Kështu që hymë verë, pra po do më thonë bojë gati se hymë verë me taksë. Pra na kamë në zonë qeshore gjithësysh. Kryeministri Radinaj tha se anulimi tarifave do t'i hapë rrugë ndryshimit të territorit apo rritjes së kompetencave të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë bërë thirrje për pezullimin të menjëhershëm të tarifave si një masë e nevojshme për të rimëkëmbër procesin e bisedimeve Kosovë-Serbi të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. Tarifa ndaj mallrave serbe vendosur më 29 nëntor të vitit që lan pas kanë nxitur edhe reagimin e Bashkimit Evropian, ndërkaq Beogradi kurzon vazhdimin e bisedimeve me heqjen e tarifave, duke bërë që procesi i bisedimeve të vazhdojë të mbetet i pezulluar. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi publikoi ndërkaq sot një letër që i kishte dërguar në fillim të këtij muaji presidentit amerikan Donald Trump lidhur me procesin e bisedimeve me Serbinë. Në letër, presidenti Thaçi ka siguruar presidentin Trump se është i gatshëm dhe i vullnetshëm që të bëj kompromiset e nevojshme për të arritur një marrëveshje gjithëpërfshirëse dhe të balancuar, e cila do të përfshinte të gjitha çështjet e hapura dhe do të jepte fund konfliktit shekullor me Serbinë, thuhet mes tjerash në letër, duke nënvizuar se marrëveshja e arritur nuk do të jetë paqe e përkohshme apo konflikt i grirë, por një marrëveshje e përjetshme për një ndërmjet Kosovës e Serbisë. Për Zërin e Amerikës, Leonard Sheu, Prishtinë.